Vjen për një bilardo? Mbrëma miq të MCN-s, mbrëma miq të bilardos, kemi mbritur në një tjetër round të programit për sot me të ftuar të tjerë, me natyrisht diskutime tematika edhe nëse ka edhe pjesë tjetër personale të tyre, do të diskutojmë, është surprizë gjithçka në kuptimin që nuk është se ka një skenar të përgatitur. I pari që vjen person të bilardo është Auron Tare. Faleminderit Auron që gjetë kohën vish në bilardo. Besoj që ishte surprizë mbritja jote këtu dhe përballje me bilardo, me sa kuptova kur e pethe Denis, po unë nuk di të luaj bilardo. Po nuk është e thënë, ne dim të luajmë në bisedë, kështu që mund ta kompensojmë, apo jo. Një mbrëmje dhe po është e vërtetë, unë nuk di të luaj, kështu që me këto lojë fatit s'ka pas asnjë çështje. Se e mendon që është bilardo një lojë fati? Jo, fat. Kam përshtypjen se është një lojë gjeometrike. Gjeometrike, është e vërtetë, por në përgjithësi me lojrat, me këto lojrat e ndryshme. Kam përshtypjen që në sport je marr apo jo? Se bilardo hynte sportet, nuk hynte lojrat. Ka dhe federat. Ka dhe federat. Po unë jam marrë për futbolist. E pra, prandaj po u them, kështu që mos i trajto sportet me një nocion gati-gati diskriminues edhe bullizues, le të them. Po përdorun këto zhargonet. Për te i kësajt. Simbolika është që unë i ftoj njerëzit që të luajmë bilardo, po më shumë që të flasim me njëri tjetrin. Të shkëmbejmë mendime, mund mos bijem dhe dakord. Por e rëndësishme është që të flasim. Ti me batut më the që Denis, unë do vi sot flas për Sazanin dhe unë mendova me njerën Sazan Guri, sepse Sazani është më i famshëm ose më i përfolur se sa veti ishulli Sazani deri më sot pak. Po ka një muaj ose më pak, diçka më pak, që po flitet vetëm për Sazanin. Çfarë mendimi keti për këtë situatë dhe për këtë ide që po ndodhë? Jo, ju më ftuat për Sazanin, unë prandaj erdha. Donë, kjo ishte tematika, po jo se kam në një... Unë të ftova në bilardo, nuk të ftova për Sazanin. Nuk kam se kam në një kuriozitet ose në një... Ne do flasim për shumë qka, jo vetëm për Sazanin, se mund flasim për... Pa ti edhe, qëfar dëshironi juve, po... Le të flasim me ti, ndërkohë, do ishte me konfidencial. Nuk kam në një këshu... kuriozitet apo garak për të fundi. Po, duhet bërë Sazani, apo duhet mbajtur? Po të bëj një pytje që është me thjeshta që bëjnë dhe njerëzit sot. Ose që ka një grup njerëzi që mendojnë se ekzistojnë, që janë ata nostalgjikët që thonë që Sazani është një pikë strategjike, që nuk duhet nga cmojë, duhet jetë aty sepse mund të duhet një rast nevoje për, nuk e di, për stabilitetin në rojtje në strategjiket vëndit, ushtëria e tjerë, tjerë, ka qenë dikur një pikë strategjike që Lindja, Bashkimi Sovjetike, përdorje, në thejtë, thashe gjithë kjo panorama, ka kjo grup i njerëzve, ka i grup komplet neutral që asë nuk i bëhet vonë se që ndodhë me Sazani, dhe kam përshtypje që këta janë pjesa më e madhe. Ka një grup interesi, ku përfshihet edhe qeveria në këtë rast është vënë në lëvizje për ta dhënë edhe për të dhënë jetë një ishulli turistik. Qofse ju doni që dini pak më shumë për këtë çështje, unë jam i gatshëm t'ja shpjegoj. Jo, unë jam i gatshëm të di mendimin se çfarë ti mendon, duke qenë se ti je një njeri që merresh duke e prekur natyrën, jo se je... Jo, shiko, çështja është pak më e gjerë, për ta kuptuar, unë jam marrë Sazanin mbi 5 vjet. Kam jetuar çdo nga 2015 dhe 2019, çdo verë kam qenë aty, bash me stafin në kohë, kam qëndruar. Për çfarë ishte qëllimi? Po pra, për ata do të shtrirë në kohë. Për të krijuar një koncept se si mund të operoj me një aset kaq të rëndësishëm, si që është ishulli i Sazanit. Dhe fatmirësisht, unë edhe për mua ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme të bashkëpunoja me Konservatorin Litoral Francez, pra Agjencia Shtetërore Franceze që manaxhon vijën bregdetare. Dhe Agjencia Kombëtare e Bregdetit që u krijuar në atë kohë, në 2013-2014 nga zotin Rama, pikërisht ishte në konceptin francez, pra si e manaxhojnë francezët litoralin e tyre, pra vijën bregdetare. Dhe ndër të tjera, koncepti i Sazanit ishte pjesë integrale e kësaj gjëje. Dhe francezët sollën disa nga ekspertët më të mirë që ata kishin, me mbështetjen e Ségolène Royal që ka qenë atë kohë ministre e ambientit,
kandidate për presidente e Francës. Pastaj ishte kandidate për presidente. Pra me mbështetjen e saj, dhe erdhën ekspert për të na ndihmuar dhe për ligjin për litoralin shqiptar, okay. dhe për Sazanin. Që t'i kalojmë disa etapa për të dhënë dinamik procesit dhe bisedës, sepse njerëzit përgjumen në këtë moment. Patjetër, dhe dua të dal direkt, çfarë mendonin francezët? Pra, cili ishte ideja francezëve për Sazanin? Nuk ishte ide e francezëve, nuk ishte ide. Jo, a kishin ata një koncept? Ishte një ide e përbashkët, një disë. Po çfarë ata mendonin ndërkohë për Sazanin? Atëherë ata mendonin që ishulli duhet të ruajtur, siç është mendoja dhe unë, që prandaj dhe unë u përfshiva, duke pasur parasysh eksperiencën time të Butrindit, pra për të ruajtur Sazanin si një lloj parku historik, sepse vlerat bio të diversitetit Sazani nuk ka. Pra Sazani nuk është park. Është shkret, le të themi, në këtë. Jo, nuk është shkret, ka, siç e shikoni, ka pyll, i cili është kur themi shkret nga pikpamja e jetës Ekosistemi nuk përmbush kategorinë për të shpallur park kombëtar. Nuk është zonë mbrojtur, sepse pikërisht nuk ka ekosistem. Është një bazë ushtarake. Ka qenë, e braktisur. Ka qenë, po. Jo, është ende pronë ushtrisë. Po. Në funksionale ka qenë, nuk është se është. Tje është ende në planin e shpërndarjes, po, nuk është hequr. Pra, nuk është hequr. Dhe është një mendoj unë një nga vendet më interesante të Mesdhelut për sa i përket aspektit historik. Historik. Okay. Pra historinë që përmban, duke filluar nga antikiteti i hershëm, po. Dhe deri në periudhën e luftës së ftohtë. A mund t'i themi, me që e marrë me Sazanin, a mund t'i themi në mënyrë të përmbledhur për çfarë në historinë e vetë Sazani është quar në këto momente historike? Sazani është mikrokozmosi i historisë mesdhetare. Po? Pra kemi që nga periudha e Romës, e më hershëm, po hershëm nuk dim, po nga periudha e Romës, pra e dim nga zbarkimi i Cezarit, e deri tek vizita e Krushovit, Malenkovit, Zhukovit, etj. Pra është historia e Mesdheut, e kapur në një kapsul kohore. Pra nëse ti do të doje të kthesh mbrapa në kohë, pajtja në Sazan është ajo. Dhe vendet e tjera në Mesdhe e kanë humbur në një farë mënyrë. Ndërsa ne kemi pasur fatin ta ruajmë. Ka ruajtur koha dhe natyra dhe fati. Në dorë të rasia. Rasia. Dhe në këtë koncept, ne përpunuam një ide, një ku, dhe me leoni ta shpjegoj. Pra, ke parasysh ti juve dhe francezët, pra grupin e përbashkët. Grupi i përbashkët, pra ishte një bised, jo një bised, po orë të tëra dhe ditë të tëra dhe javë të tëra që ne jemi marrë. Kemi jetuar atje, kemi fjetur, kemi shkelur. Kryuat një koncept. Kryuat një plan menaxhimi. Është një dokument i madh, i cili e vlerëson, shikon të gjitha setet dhe bën propozimet. Dhe propozimi jonë ishte që ishulli të ruhet në të gjithë kontekstin e vetë si biodiversitet, mundësisht të shpallej një park historik, pra që të vizitoj her pas historik, të hapi për publikun, se në atë kohë nuk ishte i mbyllur publikun, njerëzit kanë lindur dhe kanë vdekur në Vlorës, kanë shkuar si në Sazan. Po. Të hapi për publikun, të hapi për publikun. Dhe mundësisht pastaj të krijojë mundësia e si thua një investimi me faza. Pra, ideja ishte të krijonim një lloj universiteti, pra një qendër ekselente të kërkimeve detare, të ndërtoj aty. Po, shiko, aty ka më mira objekte. Pra, një nga këto objekte të shndrohej në një lloj universiteti ku të kishte pastaj kërkime shkencore mbi arkeologjinë detare, mbi marinën detare, ekosistemet, jeta alternative me ujin e shiut, sepse s'ka ujë. Të kthejnë një laboratori, po më thua, në një farë mënyrës. Në me faza, me faza. Pra, një qëndër ekselente, ku ne ndërko kishim bashkëpunim me dy nga institucionet më të famshme amerikanet kërkimeve detare, të cilë është në gatshëm të silnin projektet e tyre pra, në Sazan. Pra, ishin dakord dhe amerikanet për këtë loj koncepti, po thua. Pa tjetër, pra, dhe fazat, të, pra, dhe situash, intervencione, apo nuk e di se pa gjejmë në Shqip tani, të bëjmë me faza të ndryshme. Ku? Evoluimi i projektit të este me faza të ndryshme. Me faza të ndryshme. Ku? Dhe pjesa turistike, pra të vinte dal nga dal, duke u përfshir integruar brenda. Bravo. Dhe aty të kishte dhe godina turistike të një niveli mundësisht sa më të lartë, ku disa prej godinave... Të niveli të lartë e ke parasysh, jo të lartë si vëllim në lartësi, po të lartë si cilësie e jetesës edhe komoditetit, po, e kuptoj. Po. E bëj pra, për publikun këtë. Pra, po, e qartë. Mos keq kuptohesh Sazani, ti në pra Sazani, po ngre kulla këy edhe në Sazan tani. Pra Sazani të mos ishte një si thua, dikush një projekt që vjen bën disa vila dhe
Po të ishte një lloj të rikthej jeta siç ishte në periudhën komuniste, pra siç ishte jetë, kishte jetë, pra ishin 2000, 3000 vetë në banonin. Të gjithë rrugtimit. Sakt. Pra të kishte dhe godina turistike, sidomos godinat historike italiane. Pra, cilat janë mrekullueshme. Ju e keni parë si plan shumë funksional me sapo. Dhe, më falni, dhe, dhe ajo që është shumë e rëndësishme, dhe unë prandaj mendova që ta shpjegoja, sepse në një mësim tjetër ishte pak e vështirë të shpjegoj sepse ishte debat. Pa. Dhe e gjitha kjo të menaxhohej nga një fond, trust apo agjenci publike, në të mirën publike. Pra shteti shqiptar e menaxhon këtë ishull në këtë mënyrë në dobi të publikut shqiptar. Pa. Pra siç është koncepti francez, francezët kanë 10% të bregdetit të Francës, përfshirë dhe disa prej kolonive, ish kolonive, menaxhohen nga një institucion publik në dobi të kombit francez. Pra nëse do të vijë një investim, është e kundërta e pikpyetjes që çfarë përfitojnë shqiptarët dhe çfarë përfitojnë shqiptarët. Se kjo ishte pyetja që u ngrit dhe shumë e drejtë. Pyetja më e madhe, ne po japim aty, po çfarë përfitojmë ne? Jo, më fal. Është nxitim të thuash ne po japim atij, nuk po jep asgjë. Nëse ndjekim logjikën që po ta shpjegoj për amerikanin, për vendin e Trumpit. Edhe një herë, vendi i Trumpit ka shprehur një interes. Pastaj fillon pastaj negociata që bën shteti shqiptar në dobi të publikut shqiptar. Pra, ishulli nuk i jepet askujt. Të paktën unë kështu besoj sot, që flas, besoj se ishulli nuk i jepet askujt, por do të ndiqet një koncept si që është përgatitur plani menaxhimit. Me ndonë, po më thua që edhe ky propozimi i zëndrit të Trumpit është brënda kësaj logike që... Unë nuk e kam lexuar fare propozimi që ka bërë... Ja, le të themi që aji thjesht do të ndërtoj një zonë turistike, kaq, asgjë më shumë se sa kaq, nuk hynë laboratori që ti thua, nuk hynë gjithë pjesa... Unë nuk besoj, e konceptit historik, çfarë ka... Nuk besoj, pse, se duke qënë, unë kam qënë vetë me ekipin që erdhi atje, me edhe Kushner, kemi diskutuar edhe, unë kam shpjeguar konceptin. A, ke qenë gjatë kohës që ai ka vizituar Sazanin, apo e ke shoqëruar në Sazan? Jo, nuk e kam shoqëruar në Sazan, po kam shoqëruar që nga ekipi Rodoni dhe deri në Korfuz, sepse ishte pjesë e një grupi miq, ku isha edhe unë pjesë aty, dhe kemi shkuar atje rastësisht. Po që ka shumë interesante kjo pjesë, se në lidhë një pyetje. Jo rastësisht, po i kam çuar unë Sazan, për, sepse duhet thënë, që gjatë gjithë kësaj periudhe kohë, ne kemi çuar në Sazan shumë njerëz të këtij lloj niveli për të treguar fazën, zhvillimin, pra mund të investoni. Pra mbi atë koncept që kishit ndërtuar juve, juve herë pas here reklamonit moketin virtual. Po, a mund të vini ju për shkakun të jepni një donacion për krimin e këtij laboratori arkeologjik. Kjo foto për shembull do duket Sazani sikur është, nuk e di ku, mund të jetë si Bora Bora, nuk e di. Nuk besoj që ky do të jetë nuk e besoj që ky është projekti final. Mendoj që ky është një koncept thua. Një koncept i shpejt do të thosh. Apo i dal parakoshmërisht në media. Ndoshta nuk mund ta. Po pse po të jetë ky, çfarë ka problem? Çfarë po më thon? Jo, nuk ka një problem, nuk është se ka një problem sepse ti shikoni si me pikpyetje që duket sikur është kjo ajo. Nuk e mendoj unë që duhet të jetë ky ose është ky, mendoj që në bisedën që ne kemi bërë para prake, këto 2 vjet përpara, kemi folur shumë për konceptin historik të ishullit. Bisedën që ke bërë me... Pa tjetër, me grupin që ishte aty. Dhe ideja ishte që godinat ushtarake, një pjesë e tyre që ishin shumë të rënuar të hiqeshin, një pjesë ishin të mira të restauroheshin, dhe të ktheheshin në shërbim të një turizmi cilësor, godinat historike italiane të restauroheshin, si që kanë qënë, dhe e gjitha kjo pra, ishte pjesë e një vizioni më të gjërë për ruajtjen e ishullit. Pa i çfarë tha në atë moment, apo thjesht dëgjoj? Vizita ishte... A shprehoi interes në atë moment për Sazanin që thoshte, wow, kjo duhet të jetë i gjithë grupi... Ne ku shkojmë diku, më falë, që ta bëjmë dhe pak si bashkë bisedim. I gjithë grupi u impresionua shumë. Po të kisha para, do të bëja... Jo. I gjithë grupi u impresionua, e zakonisht nga i gjithë ajo kapsul historike që kishte Sazanin. Pra, një mrekulli, shkolla, bankat, ku dëgjonë, komiteti i partisë, kinemaja, mensa, ato gjërat e braktisura, pra ishte një kapsul historike e luftës ftohtë. Nuk ka më në mes dhe vendet e tilla ku ti shkon dhe e prek luftën e ftohtë, sidomos për amerikanët,
është shumë interesante pjesa tjetër që kanë luftuar për 50 vjet. Ata thjesht e kanë imagjinuar, por nuk e kanë... Për shumë, është një vëndroja të Sipër që priste posta ushtarake sulmin dhe për vitet të rëshënon dhe ati që sa zje për të raportuar. Bënde raporta e gjithë dhe ditë. Pra e mrekulli. Pas të ka dhe gjithë tjetër. Ka pas fanar që a quen ato ndryshësit e mdhej, egzistojnë ato? Jo, nuk egzistojnë ato, por ka një gjë interesante që... Ose nga bimë fanar që a quen dhej, që për ndryshësit e detit në fjerë. Ka një gjë shumë interesante që Sazani ka qenë fillimi i lindjes, pra fillimi i blokut komunist. Si kufia, si pik. Sazani ishte fundore. Dhe në kohën sovjetike, Sazani ishte lidhur direkte me Sevastopolin, sepse vare nga flota... Baza e flotës bashkimit sovjetik, Sevastopolin, ku ndodheshin në ndecet... Dhe kishte Sazani komunikonte direkte me Sevastopolin. Pra ishte fillimi i perandorisë... Balë për balë ka dhe një sens lidhje organike. Ishte fillimi i perandorisë komuniste dhe shikonte perandimin, pra është ka një simbolik të jashtëzakonshme. Dhe historie e Sazanit është ajo që e bën atraktive. Se ishu ka Greqia sa të duash, me mira, apo jo, ka Kroacia sa të duash. Nuk është nëjë filozofisë, është një ishull, por kapsula historike është e jashtëzakonshme. Edhe vendodhja, duhet të thënë, edhe vend pika geografike, si vendodhja, është gogja... Vendodhja është në aspektin ushtarak, në aspektin turistik. Ne sot jemi, ndërkohë që flasim për turizm, se ne për turizm po flasim tani, ose për koncept zhvillimor, në bot ka dhe luft, edhe gjithmonë më shumë flitet edhe për një logik të një luftet të tretë botërorë, dhe kjo është një gjithë që nuk mund përjashtohet përsa ko ka një konflikt real, diku, edhe pse nga rënesh. Një që vjen për të bërë turizm, nuk besoj që shikon dhe në aspektin e ushtarakë. Jo, nuk isha parasysh këtë, kisha parasysh vlerë që ka ishulli në konceptin geografik. Pra, nuk mund të shmangim... Në konceptin, shikon. Doja të thoja diçka tjetër. Pra, generalet, kur vjen puna për çështje strategjike, nuk duan të dinë fare se sa i bugur është ishull dhe strategikisht interesant për turizm. Më lejo të të shpjegoj... Kjo s'do bëhe dhe pik dhe s'duhet bërë. Generalet që shkojnë luftë, generalet shqiptarë që s'kanë shkojnë luftë. Se kisha për generalet shqiptarë, kisha për generalet se ne jemi në vëndi NATO-s, nuk jemi thjeshtë një vënd që vendosin vetë tani për çka në takon neve. Çka në takon neve, takon dhe NATO-s, që ofse kemi vendosin që në ruaj në ta, po jo. Tani më gjumë që të kuptoshti rëndësin strategjike ushtarake të Sazanit. Fakti që Greqia dhe Italia bën një luft të madhe diplomatike në kohën kur Shqipëria u shpallë e pavarur për Sazanin, sepse Sazani ishte menduar që, si të mos anglezët, tonin që Sazani t'i bashkoj shtat ishujve, Republikës Famshme të Veneciane, shtat ishujve. Fakti që Italia dhe Greqia kanë bërë një betejë të madhe, shumë, për kontrolin e Sazanit, pambarësinë, pra ku dhe shkonde Sazani? Për kontrolin, pra për të marrë në kontrol. Dhe Italia bërë një presion shumë të madhë që Sazani t'i ngeli Shqipëris, me i den për të marrë për vete. Për i den për të marrë për vete. Për fat ngeli kështu, sa shumë që në takurë. Dhe në një zetën, kër italianët u larguan nga Vlora, bërë një marveshe me qeverinë e Lushnjës, që Sazani t'i ngeli Italis. Dhe Sazani ka qenë pjesë integrale italiane dhe në 1927-28. Jo, italianët kanë pas bazën e tyre, luftën e parabotrore, pastaj, dhe një gjithë tjetë duhet dini, sepse fatkesisht nga luftën e parabotrore, Shqipëria nuk ka shumë. Në Vlorë, Sazan Vlorë. Gjurëmë, nuk ka shumë gjurëmë, këtë po thonë? Jo, nuk ka shumë histori të shkuar. Pra njerëz nuk e njojnë që ka ndodhë në Shqipëri luftën e parabotrore. Nga që po referohesht për objekët. Sazan Vlorë Selanik ka qenë linja e armatës Orientit. Pra, nga Sazani në Vlorë, deri në Korçë, kanë qenë trupat italiane. Pra, kanë qenë këshu, dhe të themë. Deri në trupat italiane, pastaj, nga Korçë, në Selanik. Sazan? Vlorë. Vlorë? Selanik. Deri në Korçë, kanë qenë italianat, pastaj nga Korçë, deri në Selanik, kanë qenë trupat franceze. Dhe i të gjitha Grand Armat dhe Orient që quaj. Gjithbon, nina kanë kontrolu. Sepse je i vogël për të pasu një zë. Dhe Sazani ka qenë një stepping stone që quhet, pra një lloj guri që ti hidhesh në Ballkan nga italianët. Dhe duhet të them edhe diçka tjetër për kuriozitetin tuaj, që gjiri i Vlorës është nga gjirit më të pasura me arkeologji detare, pra ka shumë anije të mbytura. Dhe një gjë tjetër që nuk e di njëri fare është që nga Sazani deri në Otranto, në luftën e parabotërore aleatët kanë, pra francezët, italianët, anglezët e tjerë, krijuan atë që quhet Otranto Barrage. Që quhet, ishte një rrjet e hekurt. Që nuk kalonin në ndecet. Në ndecet. Gjermanët. Sepse Gjermanët, rreth Sazanit,
nga Kotori sillnin në ndecet që ishte një armë e re. Nga Kotori i Kroacisë, njerëzit nuk e dinin. Po, nga Kotori Malizi, po. Aty ishte baza ushtarake navale e austro-hungarezëve dhe gjermanëve, ku rreth e qark Sazanit vinin në ndecet që qëllonin anijet aleate. Dhe për këtë arsye vendos një 10 hekuri. Hekur. Po, po, po. Nga Otranto 70 km sare deri në Sazan. Për Sazanin nga ana ushtarake i erëzëgonisht shumë e rëndësishme. Strategjike. Tani, përball, bëm dy panorama, pak a shumë. Bëjmë dy panorama. Të parën nga pikpamja e komercialitetit, pra interesit të biznesit si përmarjes dhe interesit të turizmit, e dyta nga pikpamja geostrategjike. Sot që kemi këtë realitet, nga anon aurontare? Nga kjo strategjikja, apo nga kjo turistikja? Shiko, duke qenë, jo se ti ke një vendimarrje ndorë, por mendjet e ftohta, unë jam qytetar privat. Po mendjet e ftohta. Po dakord, po mendjet e ftohta nganjëherë janë më racionale se sa mendjet e përfshira, sepse kam krijuar gjithë konceptin që kam krijuar konceptin ja u servira në një farë mënyrë këtyre njerëzve. Dhe më vjen shumë mirë që kanë shprehur një lloj interesi për të përfshirë. Dhe mendoj që nëse do të përfshihet ky grupim financiar në Sazan, duke ndjekur në një farë mënyrë logjikën e një plani menaxhimit që është hartuar nga ekspertë shumë të mirë francezë, dhe në qoftë se qeveria shqiptare do t'i përmbahet atij plani për ta administruar. Po në qoftë se si përmbahet atij plani, se kjo është pyetja. Atëherë do të ftohesh përsëri në një emision për ta shpjeguar. Por deri tani unë jam shumë pro kësaj gjëje. Po, parimisht se ti je dakord për këtë koncept. Absolutisht po, sepse shikoj si një favor apo një lloj interesi shumë të madh për Shqipëri, si në pikpamjen turistike, si në pikpamjen politike. Pra, në pikpamjen ekonomiko-turistike do tjetë shumë e mirë për Vlorën dhe për Shqiprin, në pikpamjen politike do tjetë shumë e rëndësishme, tani, sepse grupet financiare për qarkë kësa ide janë shumë të rëndësishme. Tani kam një pyetje që unë teknikisht nuk është se mund t'a përballoj dot t'ja logjikën e përgjigjes, po deri tek pyetja mund t'arri, pra që ta ndërtoj si pyetje. Me sa kam marrë informacion, jeta në Sazan ka qenë e kushtëzuar nga kushtet, që do të thotë së pari aty nuk ka ujë. Dhe që të çosh ujë aty, kam përshtypjen që do të jetë me kosto shumë të lartë, derisa nuk ka ndodhur kjo punë, se po të kishte pas mundësi për të ndodhur në mënyrë krejt normale dhe natyrale, Enveroxha do e bënte. Sikur të vdisin aty edhe 100.000 vet, edhe 200.000 ose nuk e di se sa. Pra, do jepte urdhër të shkojë ujë në Sazan, që të shkojë ujë në Sazan dhe do vinte ujë në Sazan me çdo apo jo. Fakti që nuk ka ndodhur as atëherë dhe nuk ka ndodhur dhe më mbrapa, dhe s'kishte ndodhur më mbrapa kur s'ka ndodhur kohën e Enveroxhës, ka një problem me ujin aty dhe ku s'ka ujë nuk ka jetë. Atë ju jeni djalë i lexuar dhe dini që sot shkenca ka avancuar jashtëzakonisht në shumë çështje, sepse ka shumë çështje teknike. Pa. Pra, arsyeja që pse ne propozojmë në planin e menaxhimit një qendër të ekselencës në Sazan për jetë alternative. Pra, për shembull, në atë kohë folën me një nga universitetet japoneze për të ardhur dhe për të sjell eksperiencën e tyre në shkrypëzimin e ujit të detit. Po do të pyesja për këtë, po nëse. Energjinë detare, ju e dini që deti prodhon, po edhe deti, deti. Edhe era përveç erës, se ka edhe energji eolike aty, kështu që japonezët prodhojnë energji detare. Po them që mund të prodhosh dhe energji nëpërmjet më lejo të shumë ashtu. Jo, më lejo të përfaqe madhe. Ajo me ashtu unë jam kundër asaj, po nëse. Më lejo të pse je kundër me qira fjalën? Më lejo të shikoj një është një dokumentar i bukur te Netflix se si një komunitet. Tash do i çojmë gjithë njerëzit e bilardos se te Netflix. Se një si një komunitet në Amerikë. Se ne të dy mund të sjerohemi edhe në kafe. Se si një komunitet në Amerikë, i cili pranoi energjinë me ato mullitë e erës, përfundoi në çmendin. Është jashtëzakonisht interesante. Okej. Po pse, pra pse? Sepse për ditë 24 orë duke ti par atë ato çmend. Është pika e ujit mbi ballë që ka qenë. Dhe komuniteti ai fshati aty në Amerikë që pranoi këtë gjë, përfundon çmendin. Psiqiatri gjithë ata. Shumë interesant. Prandaj edhe sot po ne jemi si gjysmë psiqiatri. Prandaj kanë filluar dhe thon tani për ta bërë në det. Sepse Dakord, e kuptoj. Distanca nuk krijon tek njeriu probleme psikologjike. Uji thua ti, më fal, më lejo ta flas. Jemi te japonezët. Se un prandaj erdha të ta sjell në këtë gjë. Jemi te japonezët. Krijimi një qendre të ekselencës shkencore në Sazan, duke thithur të gjithë eksperiencën më interesante botërore, japonezët për energjinë, japonezët për
jetën e di që japonezët për shumë prodhojnë jetë në vëndet të shkreta në përmjet rritjes së një loj alge detare e cila prodhojnë ushqimin që përdoret për kozmonautës në adesipër. Pra, e gjitha kjo mund të shpëndrojnë i laborator tjerë zakonshëm në sezam. Tani, francezët bë një gjë, japonezët një gjë tjetër, francezët një gjë tjetër, amerikanët një gjë tjetër, dhe duket sikur gjithë shtetet më të rëndësishme të botës, që kanë një zhvillim sipror edhe shumë paranesh, po vdesin që të vinë tute ne. Jo, është shumë e bukur ta si fantazi, po është shumë e vështirë në realitet. Kjo që të bashkosh japonezët këte, francezët këte, amerikanët këte, italianët që qeshin ande, po e bëjmë që, Maleo ta shpjegoj, shumë e thjesht. Shumë e thjesht. Qofse ti krijon një qendër të tillë, dhe sjell eksperiencat shkencore, nuk po sjell eksperiencat shtetërore. Pra ti nuk pofton kryeministrin japonez. Ti pofton një universitet të caktuar, i cili ka shumë interes që në mesdhe të eksperimentoj atë që po prodhon në Japoni. Pyetja ime ishte më thjeshtë sa kaq. Pra, kjo që thuhet gojarisht është e realizueshme dhe praktikisht mbaroi. Të lejoj patjetër. Të dish që në Sazan nga viti 2006 deri në vitin 2019 përpara Covidit, ankoroi çdo vit anija Herkules që operohet nga një nga fondacionet më të famshme amerikane të kërkimeve detare. Dhe amerikanët që kishin me vete dhe Universitetin e Texas A&M, lider më botror për kërkimet detare, kanë ardhur atje gati 15 vjet rresht, çdo verë, dhe ishin të gatshëm duke dhe financuar një koncept të tillë për një qendër të tillë të kërkimeve detare. Pas kënd spengon që të vazhdojnë të bëjnë kërkime detare dhe gjë, dhe pse duhet kuçneri që të vitë bëjë një fshat turistik atje që të vazhdojnë këta kërkime detare apo të vinë japonezët që të bëjnë të tjerë? Jo, sepse nëse ti je i aftë për ta bërë, ti mbledh të gjitha eksperiencat interesante për ta bërë ishullin shumë atraktiv. Duket shumë e bukur për qenë vërtet që të paqëtosh ose sepse ëndrat janë gjithmonë të bukura. Ti fusesh domethënë edhe amerikanët dhe po francezët që kanë bërë planin, ku janë këtu, jo si shtetë pra, po si interes, si kompani, po këta tjere... Sepse, më falë, nëse shteti shqiptar e ka këtë loj interesi për ta bërë... Po si me ndonë dhe e ka, po se ka? Po për shumë dhe ja më falë, të them unë personalisht, se nuk po duhet të them tani që që kam bërë unë, se s'ka sens. Jo, mund të thuash, se ke bërë, nuk ka një... Po duke qënë se thjesht unë një personaj në planin privat, dhe shtetëror në rolin që kam pasur. Ka mundur të sjell këtu 15 vjet rresht një ekspeditë shkencore detare nga më të mirat në botë. Ka mundur të sjell konservatorin litoral 2, pra që janë ul bashk. Ka mundur të kem kontakte me japonezët për të ardhur. Pra mund të bëhet kjo që thua ti, mund të arrijet. Patjetër. Patjetër, sepse bashkëpunimet të tilla ndodhin kudo në botë. Pra përputhen interesat e ndryshme shkencore etj. Dhe shiko, që të kuptosh ti, siç kam për Butrindin. Pra ti bën një pikturë të madhe dhe krijon puzzle. Dhe çdo puzzle ka një interes të caktuar. Prandaj krijohen fonde apo traste apo institucione të cilat sillin të gjithë pjesët e puzzle-it për të bërë foton e madhe. Dikush është dyshimi që kanë njerëzit, ndoshta herë me drejtë. Patjetër, ja, më morën edhe mua në telefon dhe më thanë që pse mbështet një pazar të Ramës, pse sa duket ti ke interes të punosh aty. Unë kisha në këndvështrim tjetër. Dhe duke qeshur dhe shokët e mi të afërt, më thanë, ç'është kjo histori, pse etj. Ndërkohë, askush nuk e kupton në këtë shoqërinë tonë që të bësh diçka për vendin tënd pa interes personal është e mundur. Pra jo të gjithë kemi interesa për personale apo interesa pune apo interesa nuk e di. Të bësh diçka, një gjë të bukur për vendin tënd është mëse normale, mendoj unë. Unë do isha pa kontekste që është... thoja që edhe që kam interes, në qofë se kisha punuar për diçka, nëse... do e thoja edhe me krenarit, po nuk e tja është kjo rast të njëta, po jo. Po ta them, kjo, se e kam përnë diku tjede, që unë jetoj gjusën e vitit në Amerikë, me punë të mija, dhe deri në sot, ka thi njëri që të japë një mëndje për këtë gjë. Okay. Kështu që s'kam absolutisht asnjë interesi. Jo, ishte fati im që kam asnjë interesi, por mendoj që për vendin, pra për Shqipërinë, okay. Kjo gjë është shumë pozitive nëse bëhet. Qartë. Nëse bëhet. Atëherë do bëj një pyetje të kundërt. Patjetër, unë për pyetje kam marrë. Po, unë edhe për, se kjo është edhe një bisedë, nuk është vetëm pyetje përgjigje. Pra jap dhe unë një mendim në këtë rast, nëse kam.
Cili do ishte rasti i kundërt që do ishte projekti i gabuar, pra, që ti bën këtë projektin, pra, ose në konceptin të në bëhet këj projekti, po bëhet gabim. Shko, pra, cili do ishte gabimi me Sazanin? Doja të thoja diçka në një emision tjetër, po u përmbajta, po ta them ty. Të njëtët persona, kur kanë kaluar me jahtë, po është logoras, po shikonin me dylbi një zhvillim të bërë nga ekselenca jonë e ndërtimin në turizm dhe... Po ironizon, apo? Jo, ne mbajmë një zhvillim që është diku poshtë Llogaras, bajtë si ekselenca e zhvillimit ton turistik. Këta personajë na një përshu që e panë, me dylbinga e larkë, po thonin që është e Varez, ju dukë si Varez. Pra kjo është... Më falë, edhe njërë se unë tani u... është një zhvillim turistik, është një zhvillim turistik në jugun e Shqipëris. Jemi pak më qartë se jugun shumë i madhë që fillon... Po, fillon nga fillimi i jugut, se s'po e them për mos prishur situash e pikën. Mëse e them, po vetëm nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi fare, emri, po të them, një zhvillim të cilit publiku shqiptar në përgjithësi dhe njerëzit në përgjithësi, e cilësojnë si ekselenca jonë në ndërtimit, këtyre njerëzit për shumë, ju se këta ndoshta marrin vesh më shumë. Po pse thanë ata që është si Varez? Po ju duk si Varez, zhvillim Varez, si Varez. Mund t'ishte thjesht pejorative, kot për kështu për. Nuk besoj, ju duk, ju kishte një xhelozi apo kalonin rrugës, pan di diçka, pan me dylbi, thanë çfarë është Varez apo po. Nga koncepti arkitekturor ngjan si Varez. Këtë, okay, se tani u nga deti, kur ti e shikon nga deti, ngjan si Varez. Kur ti shikon nga deti, fshatra tradicional të jugut, duke një mrekulli. Zoti Mane po bën Green Coast 2-shin, kështu që do bëj një Varez 2 tani. Nuk e di, nuk e kam iden, po po them edhe një herë, kur ti kalon nga deti dhe shikon, duket një Varez, sipas këtyre njerëzve që merren me zhvillimin me proptin e dynja, dhe shikon nga ato fshatrat e vjetra shqiptar të bukur të jugut dhe duket një mrekulli. Se ajo ngjan si Varez dhe kjo që pam, natyrisht ne nuk e dimë a është ky koncepti final, nuk çeka dhe kjo si Varez. Ndoshta, do ta shikojmë kur të bëhet. Ne mos po e mbushim Shqipërinë me Vareza edhe ndoshta. Edhe nuk e kuptojmë, pra ne po ndërtojmë nga pikpamja arkitekturore një Varez ku jetojmë dhe se kuptojmë që po na ndodh. Duke qenë se unë jam marrë me zhvillimin, po jam përpjekur në mënyrë modeste për vijën bregdetare, mendojmë që mënyrën se si ne po e trajtojmë vijën tonë bregdetare është një mënyrë jashtëzakonisht e gabuar. Pra ne nuk mundëm të mësonim si nga gabimet nga çdo gjë, okay. Nga densiteti, pra, nga linja e ndjekur. Pra në përgjithësi zhvilluesit shqiptar janë shumë agresiv ndaj natyrës, ndaj trashëgimisë kulturore, ndaj peisazheve, nuk mbrojnë peisazhet. Për shembull, po të shikosh në kudo ku ndërton një ndërtues shqiptar, Via Bregdetare Shkëmbore shpartallohet me eskavator. Duke filluar nga Via Bregdetare Butrintit, deri tek duashti. Tjetër sot apo thua apo? Nuk ruhet. Dhe shikoni çka ndodhi, t'i jap një se unë e njoh zonën. Shikoni çka ndodhi në Ksamil. Stop. Ndalo ke këtë. Tek Ksamili se kemi një hapësirë të shkurtër publicitare, nuk kemi ç'a bëjmë. Jemi detyruar. Është vetëm ajo gjë që na detyron të ndërpresim bisedën, po me që kaluam nga Sazani, në Ksamil mund ta bëjmë këtë gjë. Një hapësirë të shkurtër jam me Uron Tarën, biseda është interesante. Të paktën parë një këndvështrim tjetër nga të gjithë ajo çka po ndodh dhe diskutohet nëpër studio televizive mbi Sazanin në këndvështrimin tim. Pas pak në bilardo. Okej, jemi rikthyer në bilardo, në fakt gjatë kohës që po bisedonim në pjesën e parë të saj, jam me Uron Tarën, e përmend këtë element, këtë fakt me të ftuarin për çdo që vjen tani në program edhe ndjek bilardo, edhe bisedën gjithashtu. Kaluam nga Sazani në Ksamil. Nuk e di pse bëre këtë lidhje, po... Jo, unë po bëja këtë lidhje, duke ju thënë që mënyra se si ndërtuesit shqiptar deri më sot kanë ndërtuar apo e kanë trajtuar vijën bregdetare e kanë bërë në mënyrën më vulgare dhe më barbare të mundshme. Kjo ka ndodhur edhe në Ksamil, po më thoj, apo jo? Dhe po të thosha diçka tjetër, po thoja që po të marrësh, për shembull, të jap një shembull, po të marrësh Ksamilin, atë që po ndodh në Ksamil. Të gjitha ndërtimet që janë bërë në Ksamil. Dhe të shkosh në vit detare 2000, në veriun e Korfuzit, do shikosh që Via Bregdetare e Ksamilit, Korfuzit Shkëmbore, nuk është prekur as një centimetër. Pra ti mund të bësh një plazh, po ti nuk e prek vijën pra, Shkëmbore. Pra nuk ndryshon gjeografin, pra. Ndërsa në Ksamil, me
në hijen e të gjithë institucioneve zyrtare, përfshirë dy satelitët, të gjithë vija shkëmbore është shpartalluar me ekskavator. E gjitha. Kjo në bëndë të ndryshojmë dhe hartën. E gjitha. Pra është vija shkëmbore dhe është një dëmë, ka që i mafë. Ka ndodhë në vënd tjetër kjo? Se është shumë interesant. Nuk e di, ndoshta në Bangladesh. Ndoshta. Nuk e di se kam pa Bangladesh. Jo, kot më shkoj mendja mua tani të kthyes se ndoshta thashë ke lexuar. Por edhe një herë tjetër. Po kam përshtypjen që do të jemi vëni. Edhe një herë tjetër, po flas 2 milje detare, 2 milje për ballë Ksamilit. Po. Një eksperiencë ngjashme gjeografike. Ku Ksamili ka, nuk e di sa fish më shumë turist se gjithë Shqipëria për bashk. Nuk është prishur asnjë centimetër në Korfuz. Okay. Në Ksamil, në gjithë zonën, edhe në Butrin tani kanë filluar. Kjo është përgjegjësi. Po shpartallojnë. Kjo është përgjegjësia e kujt, e individëve? Është përgjegjësia e shtetërore, e radh para përgjegjësisë shtetërore, që nuk flet askush. Absolutisht askush. Që s'merr masa askush. Dhe pastaj shoqëria e shqiptarëve. Se që s'flet është një gjë tjetër, të marrësh masa se ke detyrim ligjor është një gjë tjetër. Po, e disa e thjesht është shkon atje. Ka personin që ka bërë zhvillimin, merr procedurën. Zhvillimin e pronës apo asaj të që ka marrë kash se ka pse më fal se ka dhënë gjë tjetër. Po ka shkuar ata, po mund të vend vend që të vend të lutem, ka dhënë gjë tjetër. Kan marr gjop. Ka dhënë gjë tjetër. Po. Plazhi vija detare okay. është e mirë publike. Mali i Zi kështu e quajnë. Agjencia e mirës publike. Dhe ashtu pra, kanë ruajtur ata. Dhe Mali i Zi, plasi Mali i Zi që është komshiu jon. Jo franceza që kanë një edukat tjetër. Është e mirë publike. Pra është e mirë të gjithë, edhe aty që do vim brasnesh. Nuk mund të shkosh ti, të marrësh për 3 vjet apo më 5 vjet me qira. Edhe është jo tek një. Dhe të hysh me ekskavator ta bësh kështu të ta mbushësh edhe me rër gëlqëror që të zë kanceri kur shkon atje pastaj. Se do të gjithë plazhet e Ksamilit janë me rër, e din të gjithë ata që shkojnë. Nuk unë fëmit shkon të gëlqëror është rër e bardhë, ëh? Po rër e bardhë që marrin në alergji, prandaj shumë njerëz thonë isha plazhe dhe shkojnë në spital. Po, se s'është rër natyrale, e kanë marrë nga guroret e malit dhe sjellin aty. Edhe fëmijët në përgjithësi. Është provuar që është kancerogjene kjo gjë? Është kjo... kancerogjene po them mund tani, po okay, se nuk e di, po. Mos bëjmë alarm këtu, domethënë në kuptim. Në kuptimin që e kuptova, shkaktoi fakti, dëm. Fakti që korrik gusht, spitali i Sarandës është plot. Po, po, po. Jo, me... në Tiranë ka patur shumë raste që kanë qenë sepse pikërisht pra është bërë kjo gjë. Dhe atyre që kanë marr improvizim quhet ky. Dhe atë që kanë marr që kanë bërë atë gjë, që para 20 vjetës, se s'është nuk fillon tani kjo punë, ka 20 vjet që fillon. Në 10 vjetët e fundit është më nuk i është rënë në kokë, që ti zotri që e merë këtë plajsh me qira, nuk e drejta prejkësh asit centimetre, po e prejkët futesh brënda. Nuk ka. Pra, draftin e ligjit që kemi bërë ne dikur me agjensinë e bregdetit me francezët, për vinën bregdetare, kushtu ku është mykur në një sirtar. Pra, nuk ka. Dhe ka dhe një tjetër pëstaj. Ka një problem tjetër që po ta kalojmë me turizmin, me që fokus ishtë turizmi. Fokus, pra, nuk është detyrim, por me që por, po e ka një gjë, që ne endes kemi planifikim. Kur ndërkohë ne kemi bërë planifikimin, s'kemi se nuk duam, jo se s'kemi. Kemi planifikim të jashtëzakonshëm me francezët që kemi bërë atëherë, për të gjithë plazhet ranore dhe shkëmbore. Të gjitha planifikimet. Tani kur dhe nuk është nuk duam. Shikom fal një sekond tani, se ka nuk duam. Duhet të jem vigjilent. Po, je. Kur themi nuk duam. Ja po ta them nuk duam. Kur themi nuk duam. Unë nuk e përfshi veten këtu ke kjo nuk duam. Unë dua që të kem. Unë po them një herë tjetër. Kur them unë kam. Po të jap një rast kod për kuriozitet. E shikon ato aty gjërat këto të tre këto ishut që ke ti aty përballë, ja është zonë mbrojtur. Është zonë mbrojtur. Urova aty, shiva. Shiva. Nuk fal, shiva, e ke përballë, bravo. Shiko tani aty. Ke plazh aty, ka hapur ai zotria, ka prerë pyllin e tjerë tjerë. Ka shkuar një ditë gjop aty? Asnjëri. Jo, po ka shkuar tjetër aty. Sa thash pra kanë shkuar, i kanë. Nuk fal, ke shkuar aty, shiko. Kan shkuar për të vënë. Ai tjetri që është hëngër me ekskavator. Nuk fal, ta thash, kanë shkuar për të vënë gjop, po kanë marr gjop, kanë ikë. Atëherë. Edhe kanë mbyllur. E gjitha zona aty për shkakun, e gjitha pjesë e zonës mbrojtur, urdhë. Na, shko si kanë shkatruar plazhet, urdhë. Shiko aty. Praktikisht përballë është Korfuzi apo jo? Ja, janë. Tani, po, janë Korfuzi është përballë, 2000 detare. Tani, si çfarë ndodh? Për të ruajtur vetëm atë pjesën aty ke 6 institucione. Po duash ti numëroj. Plus 2 satelit. Që atë s'do ta prekin. Kur dha jaku kjo? Se kur thua këto satelitët është edhe pak që shrake ndërkohë. Kemi në satelitët ne atë prandaj kemi apo për turistët. Kemi po kemi për fotografi kështu. Po pra, ja ku e ke pra fotografinë apo? E urdhë na, shiko. Shiko ai zotëri atë e urdhë. Urdhë. Ajo çka bëri? Ajo pjesa e bardhë aty duket. Është zona mbrojtur më zotëri, më fal. Duket që është e hapur. Po më fal. Është zonë e mbrojtur, të kap ligji. Dhe nuk ka shkuar njëri aty ti kërkoj llogari. Urdhë. Unë kam përshtypje që njerëzit që shijojnë plazhin, hajnë midhje në Ksamil, dëgjojnë ty që thua kështu, thonë... Po na prish punë. Jo, ky s'dia që fare. Jo, ata që e kanë, më jo.
Ata që kanë shku për qef, për ver. Shiko, të them një, gjë shumë interesante. Shikon, dhe dëgjoj muzikën. Shikon atë pjesën aty? Ka qenë një kiosk e vogël aty. Po. Edhe kanë qenë ca pisha. Dhe po flet kur ishte virgjër, pak a shumë. Kur kam qenë drejtori Butrintit. Okay. 2002, 2003, 2004, aty. Edhe ka qenë një kryetar komunë në atë kohë. Dhe shkoj një fjallë që, pse sy që është e këtë? Thotë, o, Auron, thotë, pajtë e la, mere këtë kraun këtë ti. Thotë, ja, këtë kraun këtë ti, si ishte bosh. Po. Hajde mere ti dhe bëdhe i pjaqë ti. Tu s'ke kuptohen kush është kraus, aty është bërë po, ne, demonstrate, stapin. Aty ka qenë një kiosk, po. Se s'pe a them dhe emrin, edhe këtu ka qenë pjaqë kështë bosh. Hajde mere ti, thamë, me... Ajta ndajmë bashkë për ishte variantit. Ajta ndajmë bashkë. Ajta ndajmë bashkë. Ajta ndajmë bashkë. Ajta mere ka. Kur do që është brëdhe? Unë si funksionar shteti në atë kojë, dhe shjenë vetë, si në vimë të marë, të ashtë në balej aty. E urdoj, ja ka brëdhe, që ka brëdhe aji. Dhe ka një gjë interesante, me që... Një, tani që është falë, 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 mund të këtë që fëmijët në Amerika, në Londër, në universitete. Ja? Unë duhet punoj që të paguj faturat e kalamajve të mi. E kuptoj. E kupton ku është, jo, po... dhe e kupton ku është ironia e një qytetari, se si unë kam me mira qytetari që ka qenë korrekt, ka zbatu ligjin, nuk kam prek gjë me dorë. Po sot i bërë pishman që nuk e ndave, si do kishe pas... Do kishe pas praktikisht një pjesë kështu. Shiko, nuk e di kur të bëj reflektimin e jetës, se kur të shkryjt atë, kur të shkryjt kujtimet, do ta them, nuk e di, por urdhë ja, uzo, ja atje, ja është shumë interesante, se e kam personale këtë. Se më tha, hajde merre për thotë se pse lodh kohën dhe zihesh me ne. Kod, ke marrë informacion, ndoshta e ka marrë. Ai ka marrë për vete, për vllain, për grunën e vllait dhe për nja dy kunetër, janë 7 që i kam. Që kur ka qenë kryetar komuni, ka dhënë një 7. Korporata. Po, po, janë korporata. Janë rregull. Janë urdhë. Okej. Në rregull. Mua më duket dhe aq keq nga pikpamja e biznesit që kanë bërë, sepse kanë gjetë një zgjidhje. Ka qenë njaftë, edhe ishte nga një fshat. Domthonë, imagjino, unë vjen nga Tirana, kisha bërë shkollën e lartë aty, ai ishte nga një fshat, u bë kryetar komune dhe i zgjidhi hallet të gjithë fisit. Edhe në të ardhmen. Edhe në të ardhmen. Edhe në kohën e të ardhmen. Okej. Dhe pastaj është dhe pronar tani aty, pronar në kësaj mile aty. Patjetër, patjetër. Kjo është Shqipëria. Rrëlloj. Kjo është Shqipëria. Megjithatë, ti përmendë gjatë bisedës pak më përpara në atë sensin pozitiv dhe optimist të rrethanave për të dhënë vendit një lloj kreativiteti. The këto janë disa pjesë puzzle-i që ndërtohen ndër dhe tani sapo më dhe një përshkrim të një puzzle-i të shëmtuar në një kuptim në atë që po ndodh në Shqipëri. Jo, unë të dhash dhe definicionin. Kjo është Shqipëria që merr një pikë çuditse. Shiko, unë të dhash puzzle-in realitetit shqiptar, se ka dhe një gjë tjetër, shumë shumë interesante çka ka ndodhur verën se ka lodhur verës tjetër. Po të shikoni ke shumë shkrime të paguara për promovime. Pse janë shkrime të paguara? Po besoj që ne të dy jemi në media, kuptojmë kush është i paguar dhe kush nuk është i paguar. Për shembull, janë dy gazetarë që kanë shkruar për kësaj milin si Maldivet e Evropës. Kur i kanë pyetur, më kanë thënë nëse dim ku bihem në një farë mënyrë. Po flet për gazetarë shqiptarë? Jo, po gazetarë të huaj. Po në rregull pra. Gazetarë të huaj. Janë këto portale dhe huaj. Se në Shqipëri shkruaj edhe palet. Palet, patjetër. Dhe nëse ti promovon Ksamilin si pasqyrën e turizmit tënd, ka një diçka shumë kontroverse. Gabim në këtë vend. Pra, ose njerëzit si puna ime janë totalisht të gabuar dhe nuk po kuptojnë çfarë po bëhet, ose tu po bëhet një krim i madh. Po bëhet një gjë që krim i madh. Që po dëmton të ardhmen e turistëve shqiptar, sepse më falin që e mora Ksamilin, nëse po e njoh jashtëzakonisht mirë. Është ardh me pak thim kjo. Ka një problem tjetër ta kuptosh. Presioni i madh ndaj këtyre vendeve, si Ksamili, si Saranda, si tjetër, si tjetër. Kan po krijojnë probleme të mëdha sociale. Për plasje të thua ke po. Jo, probleme sociale në kuptimin, për shembull, sot në Sarandë, për shembull, ti nuk gjen dot më një qytetar normal, një pensionist, nuk jeton dot më. A kanë ngritur standardin sepse i po i përshtaten tregut të huaj, mi po ndërkohë një pensionist apo një më ke dal fikse në apo një tem që do ngrihem. Apo një sus, apo një polic, apo një kështu, nuk ka mundësi të paguaj tek tregu i fshatarëve të gjatë çmime. Ndalo. Një, prit, më fal. Po jo, do të shkalluar kjo mos i bëjmë si pika se nuk themi dot mbrapsht. Ndalo pak këtu se e bëjmë të dytën. Dëgjoj Denisin. Tani, se më ka shqetësuar vërtet kjo gjë. Ne po ngrem, le të themi, le të pretendojmë idenë që po ngrem një turizëm elitar.
Harroje, kush të ka thënë të ka vinyrë? Leta për treni i turizmit elitar ka ikur nga Shqipëria. Të lutem, ikoja unë stacionin. Ma lër ta bëjmë kështu. Po mos e përmend elitar, se po them elitar. Po them në kuptimin aty që njohin fushën. Po them elitar në kontekstin e çmimeve më. Se këtu ishte. Nuk ka, çmimet janë nuk janë në çmimet për një kontekst elitar. Po edhe një herë. Shqipëria ka ishuj. Po jo si industri. Duke qenë ishujt, pra ishujt ose pikat, le të quajmë kështu, pika referenciale me çmime shumë shtreta, automatikisht të gjitha çmimet po rriten dhe për 5 vjet në Shqipëri shqiptarët mund mos kenë më mundësi të bëjnë pushime. Edhe për shkak të territorizimit të këtij pronari që sapo më theti që i ndau me kushërit dhe të gjithë po ndajnë me kushërit atë çka është copë e përgjithshme e të mirës publike dhe që na takon të gjithëve. Pra në një kontekst, po them, mos po shkojmë me shpejtësi drejt rrugës ku nëse nuk ke ca mundësi të mëdha financiare, nuk do kesh më ku të bësh pushime dhe i thosh fëmijëve nuk do shkojmë dot në plazh. Shiko, shumë njerëz sot që shkojnë të, për të kuptuar, të pak mund që njoh. Prandaj po të pyes. Hypin makinës, dalin në Qabot, shkojnë diku nga Igumenica andej. Greqi. Po, dhe plazhet janë shumë të mira. Po. Janë me çmime më të lira se në Sarandë. Po kjo është për turpin tonë ndërkohë. Kjo që këtë po zhvillojmë, këtë po ndodh. Shqiptarë bëjnë në Igumenicë, në Parga andej rrinë, çmimet janë shumë të lira dhe shumë të mira për atë që marrin. Qartë. Kjo është realitet. Pastaj mos dëgjoj kështu parula propagandistike. Pra kemi filluar që të kemi edhe emigracion turistik. Por ka shumë shqiptar, po sa ikin në Korfuz. Kur them kemi filluar sa shqiptar kanë ikur në Korfuz. Gabim, kemi. Edhe për kuriozitet, por edhe sepse është jo se kemi filluar. Pra atë që merr është më atë që pagon është më shumë. Kamë që kemi maksimalizuar turizmin. Se shiko, problemi shiko, problemi është ky. Sepse ma ndalova të pjesën e dytë. Kemi këtë dyshim. Po të tregoja efektet negative të presionit turistik. Mm. Pra kur ti thua unë do sjell 10 milion, 14 milion, 20 milion. Ti e para duhet të përgatisësh vendin për këtë lloj fluksi. Që mirë, dakor. Pra, jo, s'është dakord. S'është dakord, nëse ka. Ai është një këndvështrim të tjerë, është një këndvështrim real, është një këndvështrim virtual. Kam 25 për kriminalistë. Kam 25 vjet që merrem me turizëm, paguaj faturat për punën që bëj, se bëj guida, bëj grupe etj etj. Dhe ti sot ke një mungesë të theksuar në sektorin turistik, për kamarier, për barmen, shërbimet, për drejtim, le të themi shërbimet. Guida. Zero. Shumë pak guidator ka po. Guida profesionale. Për shembull sot, nëse ti do grupet cilësore, do marrësh guida që janë trajnuar në kohën e Enver Hoxhës. Që njohin po, se nuk ka një shkollë, nuk ka një shkollë të mirë fill këtu. Që e përgatit person. Ky sot çdo kush, edhe një taksixhi të merr çon nga në B, po nuk është turizëm ai. Pra, thellësia e historisë, dijeve, etj. Ciceroni, pra, na mungon Ciceroni, le të themi. Udhërrëfysi, me të vërtet ai që quhet udhërrëfys. Ka një problem tjetër. Presioni i madh, për shkak të me që ke foton e kësaj. Jo, kush e ka presionin? Kjo është një vetë presion, se s'ka presion këtu fare. Është një iluzion që po krijohet në mënyrë kështu. Dëgjoj pak. Sugjestionive. Pra, ç'a po ndodh? Ky presion po krijon presion ndaj territorit. Pra, duke qenë se kanë ardhur shumë njerëz. Po pasojë territor. Po hapen plazhe të reja nga sipër, pra po gryhen andej malet atë. Shikon si po gryhen andej, sepse ka shumë njerëz duke përballuar këtë fluks, edhe po dalin andej sipër, po gërmojnë. Pra, ka një bi ndërtim. Po si ke vënë, të gjithë janë sulur drejt Bregdetit. Ndërto. Pa patur një vizion, çfarë do bëjmë? Ku çfarë do bëjmë? Kë do konkurrojmë? Kë po konkurrojmë në turizëm? Pra ti do të konkurrosh Se ke... Mos është me variantin dali ku dali, po dolem mirë në regull. Po s'dolem mirë, s'ka problem. Ky është varianti këtu. Shiko. Unë gjasë quhet asier. Atere, më lejo të ta shpikoj pak. Ne jemi në tregun turistik nga më konkurusit në botë. Ke Italinë për balë, ke Greqinë, ke ishë Jemi me konkurusit, se po the jemi nga konkurusit duke si kur jemi natë. Jemi ne në mes të Italisë, Greqisë, ishë Jugoslavisë. Jemi të përfshirë një treg konkurues. Jemi aty, në ka rënë strategia, ajo... Geografia, se s'kemi ku të shkojmë. Dhe patëm një fat, hym të shumë vonë në lojë. Pra, mund të ndërtoni mirë. Dhe mund të mësuar shumë mirë që bëm gabim greke, që bëm italianët. Mund të ndërtoni mirë. Dhe nuk bëm dot, nuk patëm mundësi të bënim një pak kombëtar të gjithë forcave politike duke thënë që zotri, ne do të çojmë Shqipërinë turistike drejt kësaj. Po se të gjithë kanë dashur me marrë një lek për vetëm, apo kaq e thjeshtë është. Dhe vazhdojmë të bëjmë gafa shumë të mëdha dhe në zhvillimin e turizmit. Të jap një rast tjetër. Për shembull, pyetje tani se nuk do e bëjmë kështu që ta bëjmë si monolog. Gafat janë nga padia
apo nga qëllimi, se kjo është pyetja që thon njerëz, njerëzit rinë shohim tani auron po e dim gjithë këto që janë gafa. Po. Puna është bën një gafë se di apo bën një gafë me qëllim. Ja të them diçka aty. Planifikimi i vjesë për gjetar. Do duhet të ishte bër planifikimi? Po patjetër, është detyrim. Është detyrim. Pra inventari i magazinit, është detyrim, është detyrim. Dhe pastaj themi dëndësia. Ça turizmi do sjellë? Ç'a mënyrë? Ç'a mënyrë? Sa të lartë, sa të gjerë. Çfarë lloj plazhesh? Çfarë peme? Ti ke vënë për shkak në shumë vende mbillen palma anës plazhe, një ditë shmënduri, pa lidhje fare. Në planifikimin që kemi bërë atëherë me francezët, detyroi personi që merrte plazhin me qira, edhe lulet ta kishte të përshtatshme të zonës. E kuptoj, kuptoj. Kupton? Kemi një gjë tjetër. Sepse po hym në të fushë. Ka hyrë tani ajo. Jo stop. Tani se ma ka thëmë disa herë të planifikimin. Dhe planifikimin nuk e kemi bërë ende. Ore, sa përqind e këti konceptit të francez, që po më thua që edhe të lullet janë marrë detaj që duhet jetë mulaga këtu, këtu duhet jetë rëndafili dhe dullar duhet jetë zambaku. Nuk është miratuar, pra. Nuk është miratuar. Pse nuk u miratua kjo? Pse kjo është pyetja, pra, prandaj të pyeta, këtu nuk dihet apo nuk duan? Se kjo është çështja. Më thuaj këtë përgjigje, si njëri që ja, këtë 30 vjet që merresh me turizmin, që çdo ditë nxjerr bukën nga turizmi, shoqëron turist, e ke prekur vendin nga veriu deri në jug vetë. Atëherë të kthejmë përgjigje. Nëse ka planifikim, askush nuk bën dot më çfarë doj. Atëherë është qëllimore, me 7, me 5. Është qëllimore pra që mos ketë. Po ka planifikim nuk ndeton dot. Okej, është qëllimore, u dha përgjigje. Po ndërrej. Po ka planifikim. Tani hidhemi në diçka tjetër. Ka dalë moda si dikur karburantët, më vonë karburantët secili çdo i fort kishte një karburant. Po. Tani ka ardhë koha që çdo shqiptar që mund të vinë nga jashtë apo dhe ato brendshme. Ndërton hotel, po. Hiq hotelin, bujtin. Ka dalë moda e bujtinës. Ah, varianti bujtinës. Bujtin. Se kjo është edhe për te i brekdetit pastaj, çështë e bujtinave. Çështë e bujtinave, un kam qenë partizan që në fillesën e konceptit, sepse bujtinat janë gjë më e mirë që mund të ndodhë në Shqipëri. Po pse e kundër tani ose më duket skeptik? Jo, jam kundër, më dëgjoj pak. Ta them un ku është problemi. Pra, bujtinat janë futja e ekonomisë kapilare. Pra një bujtin futet nëpër fshatra, nëpër, kupton, dhe ndihmon vendet shumë të. Është pak si kooperativizim i turizmit apo? Jo, më fal. Okay. Sepse ka një trend të madh sot në botë që njerëzit duan të shkojnë nëpër zona, nuk duan të shkojnë gjithë në Bregdet, duan të shkojnë në zona malore, zona të bukura, natyrë, peizazhe, dhe të qëndrojnë në zonat autentike fshatare, të hanë autentike etj. Por çfarë ndodh? S'ka planifikim. Pra ti thua, bëj bujtin. Po ti nuk ke për shkak sot një fshat shqiptar. Ora si duhet duket fshati në Kurvelesh. Se ka arkitekturë. Ti vjen njëri nga Holanda, bën një shtëpi holandeze. Kan filluar tani ande nga zona ku jam, mund bën kështu shtëpia druri. Të cilat dalin jashtë kontekstit kultural. Kemi edhe hotele alpine në Bregdet. Nuk ka marrëzia. Domethënë, ne vërtet po mbështesim idenë e bujtinave dhe është një ide shumë e mirë, por nuk po bëjmë planifikimin. Po pra, forma është okay, thua ti mënyra përmbajtjes. Shikoni, dhe unë kam 10 veta, ndoshta më shumë që gërthazë dhe themore, shkoni në Zagorinë greke, që është 10 km nga kufiri me ne, dhe shikoni që kanë bërë greket. Pra kanë bërë të gjithë planifikimin e zonës Zagorisë dhe thot, zotri, kjo shpia do jetë si pas arkitekturës tradicionale. Me shpiguri, me këto, me çatiguri, me këtë. Pra nuk ka diferencë. Dhe pastaj ti bëj hotel, bëj çadush. Ka një formë të përgjithshme, të konceptuar, të miratuar. Ti s'mund të vish. Ora, do shkosh në Kurvelesh. Cila është arkitektura e Kurveleshit? Shtëpi me dru, alpine? Jo. Zona Kurveleshit jo. Shkon në Zagorinë ton. Çka ka? Ka arkitekturë mrekullueshme. Shkon në Dardh. Shkon në ku dëgjon? Këtë nga Thethi ku dëgjon? Nga Valbona. Boga ose këtej. Po shkoni. Pra, ti duhet stimulosh arkitekturën vendase dhe autentike. Dhe si çan ndodhin gjë tjetër? Se më fal, ma jep të ka dhën pasioni, po. Jo, shikoj tani. Si çan ndodh tani? Si çan ndodh? Hajt. Po të jap shembull personal. Në zonën që unë jam marrë me zonën Ivicës që pak a shumë po kthehet në atraksion. S'ka fare guida. Pse? Se nuk ka stimulim për të ndihmuar njerëzit të rinj që të trajnohen edhe subvencionohen. Kjen guida, vjen një grup, shkon kanion në Gelbrënda. Vjen pasaj helikopteri të nxjerrin. Pse? Se s'ka guida lokale. Nuk ka mountain rescue service, iku ajo. Kjo çan do tjetër. Nuk ka një plan që kjo zonë apo dhe zona tjera të ketë stimulime ekonomike të blegtorisë. Për shembull, në bujtinën X në atë zonë, në zonën ku jam unë, vezët vinë nga Iba, nga Durrësi.
ndërsa mishi vjen nga rrezik nga janina. Kur ti mund të shkosh kurvelesh të hash mish nga janina apo të hash vezë nga iba? Gjan paradoksale, po. Paradoksale. Pse? Sepse ti nuk ke leva dhe metoda që të ndihmosh ekonominë lokale, pra dhe një bujtim kthehet në një zonë e cila zhvillon për qark mishin, vezën, djathin, qumshin. Unë për shkakun kam bërë një luftë shumë të madhe dhe më ka përkrahur në atë kohë Rama për të hapur rrugën midis kurveleshit dhe zonës Bregut. Pse? Se gjithë ekonomia e kurveleshit do shkonte në në këto hotelet atje. Do vinte mishi që ande. Do furnizonte zonën, kishte pse se di nga Bullgaria mishin. Ishte marrëdhënia dy palçe pra, merrin ja, dhe u hap rruga e Kuçit, rruga që ka bërë gjë nga më të mira për herë të parë që ajo zonë del në det dhe mund të sjellë gjithë prodhimet. Po s'po ka prodhime, zona ku jam unë ka vetëm katër stane. A mendoni kurveleshin që ka qenë hambari i blegtorisë të Shqipërisë ka katër stane. Nga që kanë ikur njerëz apo? Ka nikur, nuk ka politika për të stimuluar. Nuk ka mbështetje, nuk ka mbështetje. Po, s'ka politika për të stimuluar. Mirë, tani se dal nga dal koha ikën se kur e nisëm bisedën më thesa dorim. Dorim një orë thashë, më të duk shumë e kupton, kemi folur vetëm për dy gjëra që janë kryesore, imagjinon, po të kishim folur për gjithë turizmin. Fjala vjen po të përfshinim Butrindin, e po të përfshinim Mirela Kumbaron që del kërcen me kostume popullore. Jo, e kam unë në mënyrë metaforike. Besoj që nuk e kisha. Zonja Kumbaro si ish punonjëse e turizmit të dikurshëm po. Të Enverit e njeh mirë fushën. Nuk e di. Shiko, unë jam i parimit që ministri nuk duhet të jetë domosdoshmërisht. Jo, e njeh fushën se ka punuar për turizmin. Jo, po them gjë tjetër. Nuk e kisha me zonjën Kumbaro. E kisha përgjithësi njerëzit duhen administrator ministra, se bëjmë politika me këshilltar, po këshilltarët duhet të jenë të përzgjedhur mentor të mirë, po vetë ministri mund të jetë një njerëz që administron edhe ka vullnet pozitiv, fjala vjen. Kështu që në këtë këndvështrim mendoj që duhet ta heqim këtë mendsinë që patjetër ministri i shëndetësisë duhet të jetë doktor, fjala vjen. Jo. Për shembull, menaxhimi zonave arkeologjike, bota ka shkollë Kastile që shkon bën menaxhim administratorin, jo detyrimisht arkeologu duhet të jetë dhe apo futbollistës mund të jetë dhe trajneri mirë, apo? Eksakt, këtë kisha parasysh edhe. Është normale. Meqë në trening i ke rritur shumë cilësi, do bëjmë një hotel bashkë edhe ta zgjidhim këtë histori, po të bëj një pyetje se ti ke identifikuar problematikat, vendet, një gjithë edhe historikun edhe se e thash, edhe çështja e licitacionit një, edhe besoj që duhet dish dhe ku ka ngel ato, se s'ka ngel më dhe vende të tjera tani, duhet jetë problemi i madh me gjithë vende të tjera tani. Shikoj, un kam në ratë, sepse unë nga që jetoj pjesën më madhe tani në Amerikë dhe okay. Më kujtohet shpesh ai fanoli që thoshte kurikun nga Shqipëria, tha tani do merrem me Kinën dhe asë me Shqipëri dhe e ndrita. Sa më duke më marrë. Kështu që se javlet me rrëshmë. Më... Në fakt, gjanë dhe shumë paradoksale. Një njëri, si puna jote që ka mbredhur Shqipërinë, edhe ka investuar në kuptimin kohë orë nga jeta vetë për ndërtuar që qovëze... Qovëze një strategji që si çdo strategji tjetër ndoshta nuk është miratuar për një arsye të caktuar, por është një produkt mendor, po jo që teset me improvisime kuturu, do ja vlente të diskutoj. Më vjen keq që është pesimiste situata, edhe kur e thotë të një njeri që zbret në terrenet e Shqipërisë thotë ja vlen që tani të jetoj në Amerikë më shumë se sa Shqipëri, është goxha pesimiste, edhe pse duket nga një birë e ftohtë në një shezlon interesante edhe deti duket i bukur, i kaltër si këtu. Pra Kartolina është një gënjeshtër e madhe apo jo? Po, shiko, prandaj në përgjithësi këto vendet me kaluar diktatoriale, gjithmonë kanë pas atë si quaj ministri e propagandës. Kanë qenë shumë interesante pjesa e propagandës. Pastaj vjen një moment dhe bie ajo ngrehina e propagandës dhe ti kupton realitetin. Se unë për shkakun t'ju them një gjë, sa erdha nga Amerika i kam fshat. Dhe sapata që kisha lënë atje ishte prishur. Dhe ndryshkur e prishur. Jo, po ishte thyera ku dëgjon. Dikush ishte dikush e kishte përdorur. Ai që kam unë aty. Komshiu, po. Dhe doja të blej një sapat tjetër, po këto kinezët thyen për një herë dhe u mundova të blej një sapat nga Kovaçi. Dhe është jetuar para 3 ditësh. Dhe shkova në Tepele, nuk ka. Shkova në Këlqyr, nuk ka. Shkova në Gjirokastër, nuk ka. Dhe porositen e anin, edhe merdi. Sopat, Kovaç. Qelik Sande. Qelik Sande, pra të themi. Qelik Sande, okay. E kupton qarë realiteti kemi? Dhe shi, dhe ta shpigoj dhe një paradoks tjetër.
Vetëm jemi në fund dhe ma shpjego si në jetë rënd sopate. Po, që... paradoksi tjetër. Unë aty ku jetojnë në Boston, kam shpinja 30 minuta nga Universiteti i Harvardit. Okay. Edhe shpesh shkojnë njërë për që, për shtunave kështu për të relaksuar. Karikuar, po, okay. Me studentët. Me aty është një rrugë gjatë. Dhe një pjesë e rrugës është kështu me, si tu është, dyqanet vogla, ku ka kovaç, ka lëkurbërës, orë ndreqës, kputës ndreqës. Pra, gjithë artizanët janë... Gjithë artizanët kanë aty dhe të sponsorizuara të mbështetura nga Universiteti i Harvardit. Është qef kur ishe... Ku studentët, jo vetëm është atrakcion turistik, po dhe studentët shkojnë dhe mësojnë diçka. Krijohet edhe fotografia reale që kjo pra, duhet ndodhi. Universiteti i Harvardit ka, nuk e di, 500 metra të tilla dyqane, ku ti rregullon këpucët, rregullon orën, rregullon radion. Dhe ka student që punojnë bashkë me një artizanat. Pra im son dhe po, zanatin aty. Zanat unë këtu, un këtu vi vërdall në gjithë jugun e Shqipërisë, ndaj u gjej një sopat kovaçi. Këtu se fajsojmë dot Ramën se i ra goja çkëndi për shiko, zanatit. nuk është puna Ramës. Janë politikat, janë dhe politikat të gjitha. Për shkakun të gjithë jugu ka vetëm një ndreqës pucar, një burr plak në Gëlqyr. Ai është i nderuar mos ai bën biznes. Dhe unë rri bëj reklame, postoj që orë shkoni bleni opingat e ai, un kam blenë dy palci për dorë. Ai nuk quhet Shero. Ka ngeli vetëm fare. Ai nuk quhet Shero për koincidencë, opinë të Shero. Jo, nuk quhet Shero. Okej, e mbyllim këtu këtë pjesë të parë. Faleminderit Auron. Ishte kënaqësi biseda dhe gjithmonë impresionuese me dijet edhe gjithçka ti ofron në mendim. Pas pak do të ndryshojmë totalisht atmosferën se do flasim për një situatë aktualiteti i cili vërtet ngacmon njerëzit në interesin e vet. Qëndroni me Bilardo, një tjetër e ftuar vjen në këtë rast, po e mbaj surprizë emrin.